Europa Veriore dhe ajo qendrore vijon të përballet me kushte të vështira të motit. Stuhia Denis ka shkaktuar dy viktime në Britaninë e Madhe duke u shoqëruar me probleme në qarkullimin rrugor. Ndërkohë është paralizuar transporti detar dhe ai ajror. Rreth 50.000 udhëtar janë prekur nga pezullimi i fluturimeve dhe lundrimeve. Pas stuhive Kiara dhe Ines, të cilat lan pas 13 viktima në përballimin e situatës, është përfshirë dhe ushtria. Sipas ekspertëve, veriu i Francës rrezikon të preket edhe një herë nga errët e forta që do të arrijnë deri në 130 km në orë. Stuhia Denis është konsideruar si postuhia e Kiarës. Në disa rajone ajo është shfaqur në formën e borës dhe errave të forta, kurse në rajone qendrore dhe jugore, sidomos ato bregdetare, në formën e shirave të rëmbyeshëm. Stuhia Denis është vlerësuar si një nga 5 ciklonet më të forta në Oqeanin Atlantik këtë sezon. Në disa rajone të Anglisë, Uelsit dhe Skocisë Jugore, shkrirja e dëborës rrezikon shtimin e përmbytjeve.